dhe pa tjetër edhe Maqedoninë, për cilën ne kemi mbajtur gjithmonë një qëndrim të qartë dhe mbështetës, por ndaj cilës kemi qënë po ashtu të detyruar që edhe në samitin e Wellsit të kërkojmë ashtu siç u vendosë dhe në konkluzionet e samitit respektimin dhe në fund të marrëveshjesorit. Dhe do të ishte thjesht e pamundur që unë të shmangesha këtu në këtë moment dy fjalëve për Maqedoninë dhe për tragjedinë e Kumanovës, ku fatkeqësisht fjala terrorizëm dhe fjala shqiptar u bën bashk në një përpjekje të rrezikshme për t'i dhënë terrorizmit një përpashtesë etnike dhe etnisë një parashtesë paragjykuese. Kjo është e papranueshme, jo vetëm për ne, po për vetë interesin e Maqedonisë, dhe autoritetet maqedonase duhet ta kenë shumë qartë që shqiptarët kanë qenë, janë dhe mbeten një faktor shtetëformues i patjetërsueshëm, i pazëvendësueshëm, i padiskutueshëm për integritetin e shtetit Maqedonisë. Përzierja e termit terrorist me trajtimin në trajtimin e tragjedisë Kumanovës është e patolerueshme. Siç do të jetë e patolerueshme për shtetin e qeverisë shqiptare, vonesa dhe ende më keq mungesa e transparencës dhe e drejtësisë për terrorin dhe për dëmet që psuan banorët e pafajshëm të Kumanovës. Shqipëria, gjithë ne, duam një Maqedoni të qëndrueshme, por jo të pajetueshme, që duhet të jetë pjesë e NATO-s, por që s'mund të bëj pjesë e NATO pa garantuar në frymë dhe në gërm vlerat dhe parimet që e bëjnë NATO-n jo një klub ushtarak, por një aleancë të popujve dhe të vendeve demokratike në mbrojtje të paqes, që do të thotë po ashtu se Maqedonia nuk mund të bëjë pjesë në NATO pa garantuar në frymë dhe në gërm marrëveshjen e horit.